Përshëndetje vogëlush të vegjël dhe mirë se erdhët përsëri këtu në funkidscollection.com, ku sot do të hapim këto tre vezë gjigande nga Kinder Surprise, të cilat janë nga Max Steel. Qëndroni me ne dhe shikim të këndshëm. Kjo pravo gëllush ishte gjithë shka kishim përgatitur për ju sot. Faleminderit që qëndruat me ne dhe mos harroni të regjistroheni këtu në funkidscollection.com për të tjera video shumë të bukura nga Kinder Surprise. Deri në videon tjetër, mirupafshim!